unë po preferoj të pajtohem me Nezmedin, themi që situata në veri e shumë më mire gjitha me radh, por ajo që më shqetson mua dhe besoj edhe opinionin e gjerë është si ka mundësi që Kosova kërcënohet nga sanksionet ndërkombëtare, nga sanksionet nga shtetet e bashkuara. Masa. Masa, por në një farë mënyre për peshën që ka Kosova janë të dhimbshme dhe janë goditje. Edhe në takimin e fundit të Bashkimit Evropian, pra në një farë mënyrë pati debate shumë të ashpra, pra një pjesë e qeverive të Bashkimit Evropian që mund të jenë ndoshta edhe më afër interesave serbe, kanë kërkuar për shkallëzim të masave ndaj Kosovës dhe një pjesë që e kupton ose është më afër interesave të Kosovës ka kërkuar vetëpërmbajtje dhe një lloj baraspeshe. Un pajtohem atë që sigurisht që faktori kryesor i generatori kryesor i krizës në Kosovë dhe në veri dhe provokatori kryesor ka qenë Serbia. Ajo që nuk ka zbatuar marrëveshjet e nënshkruar në Bruksel në sy të Bashkimit Evropian sigurisht është Serbia dhe toleranca që është bërë Serbisë është e pakuptueshme. A janë të gjithë politikanët bashkëfajtor, sigurisht. Problemi është këtu dhe unë e kam thënë atë që tha zoti Alibali që kompleksiteti ndaj zotit Kurti. Sigurisht që zoti Kurti që kur është bërë kryeministër kam thënë mos ja përmendni më retoriken si kryetar partisë, tani ai ka detyra të tjera, ai duhet të shkojë në dialog. Sepse nëse u kujtohet, ai dialogun e vendosin në pikën e 6. 7. Unë do flas edhe biles, atëherë do flas me serbet e mi në Kosovë, nuk kam nevojë të flas me Vučić. Por pyetja shtrohet sa takime ka bërë me Vučić. Pra, unë nuk e paragjykoj për hapat. Madje kur është diskutuar çështja e asociacionit dhe marrëveshjes, kam thënë që zoti Kurti duhet të lehtësuar nga këto paragjykime dhe opozita nuk do të shohë karrigen e zotit Kurti si ta marr, sepse kjo është një sfidë e Kosovës, e gjithë leadershipit të Kosovës nuk është e një personi. Madje edhe kjo që po bën zoti Kurti tani është një përgjithësi për gjithë, sepse aty nuk është fjala fati i zotit Kurti. Tu bëhet fjalë për fatin e Kosovës. Dhe në qoftë se kemi një letër të senatorëve amerikan për Kosovën, sigurisht për Serbinë, po për Kosovën sidomos, në vend që të ishte një letër që i kërkon njohjen Serbisë dhe përshëndet hapat që ka bërë Kosova, kemi një letër që e zhvendos Kosovën në një aks të problemeve me Shtetet e Bashkuara. Unë nuk kam problemet se si qeveri zoti Kurti. Unë kam problemet se si Kosova sot diskutohet si një vend ku ka krizë. Dhe kriza është brenda territorit që presupozohet që është territori i Kosovës dhe ka një kryeministër dhe një president, se këtu nuk po flasim edhe as fare për presidentin. Unë mendoj që kjo situatë që është edhe përgjithësi e presidentes së Kosovës, e cila ka disa ka një akses kushtetues që mund të ndërveproj. Nuk mund ta lënë të gjithë zotin Kurti në përplasje me Shtetet e Bashkuara. Pra, e kam kërkuar disa herë që duhet të ulen. Unë mendoj që Parlamenti i Kosovës duhet të krijojë një komision që të hetojë në themel të gjithë këtë veprimtari që është bërë për marrëveshjen për asociacionin. Duhet të di Parlamenti i Kosovës deri ku ka shkuar marrëveshja dhe cilat janë arsyet që nuk zbatohet dhe përfundimisht të dalin të gjithë me një qëndrim që jo, nuk e zbatojmë këtë marrëveshje të asociacionit dhe pikë.